kanë epitetet ndryshme ose Illuminati. Pra është një luftë e madhe midis pakicës dhe shumicës. Pakica, janë të pasurit, ka vendosur që të eliminoj një pjesë gati absolute të varfërve dhe shtresave të mesme, po dhe shumë të pasur. Do eliminojnë ose fëmijët e tyre do bien pasojat mbi këta për shembull që ju themi neve, që ju themi këtyre oligarkët. Dhe këta nuk e kuptojnë se janë rehat tashi. E nuk e kuptojnë dhe ju lëshojnë natyre vazhdimisht teritor, derisa një ditë do ta hanë edhe fëmijët e tyre dhe niprit e tyre. Do mikrochipohen, do kupton. Ata s'kuptojnë asgjë. Dhe kur ju them ndonjë gjë, kështu nga këto qeshin, ju duket bota si prallë, nuk kuptojnë asgjë se çfarë po ndodh. Kupton? Edhe këta politikanët nuk kuptojnë asgjë. Jetojnë momentin, kanë ato privilegje, ato mundësitë për të bërë pasuri të shpejtë dhe të lehtë. Çdo gjë që ju kërkojnë thonë, okay, vetëm na lini të vazhdojmë edhe nesër dhe pasnesër, kupton? Dhe nuk e kuptojnë që duke kufizuar liritë e njerëzve, kufizojnë liritë e grave të tyre në përpunrat, fëmijëve të tyre që mund të jenë të rinj ose të dalin nesër në punë, edhe i fusin dhe ata në darë, se nuk do jetë të rjetën ky ministri i brendshëm ta Ulan Balla. Nuk do jetë të rjetën Rama kryeministër. Do bëhet një ditë popullore siç kanë qenë kryeministrat e tjerë që ju si njihni tash ata që kanë qenë Wilson Ameti në njëti për shembull, e ke dëgjuar? Po e ke dëgjuar se e gazetare, po pyet 99% të shqiptarëve se një asnjëri ose pyet për Bashkim Finon se një asnjëri. Bashkimi është i vonshëm. Po çfarë i vonshëm në 97? Në 97? Nuk e din njerëzit. Pyet i rinin sot, ti çfarë Bashkim Finon së dim? Kupton? Fatosnanë rrezik nuk kanë filluar të harrojnë. Ta të rinjt nuk e njojnë. Edhe ata janë këtyre në njerëz të zakonshëm sot. Fëmijët e tyre janë njerëz të zakonshëm, kupton? Kështu do bëhen dhe fëmijët e Ramës një ditë, të Berishës. Njerëz të zakonshëm. Dhe duke hapu shtigje të globalistëve, duke ju kryuar rrethana që ata të na sklavërojnë, këta sklavërojnë dhe fëmijët e tyre. Janë njerëz... Bota portokallë, më sa kupton. Frikacak, janë jo lart pamës, nuk i kuptojnë këto rreziqet që po ndodhin. P, pyetje personazheve nga pamfleti. Cilat janë prioritetet e tua në jetë? Një podcast nga Anja.